الحمد لله رب العالمين، يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يقول الحق وهو يهدي السبيل، يعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. تداشر بلزر مسلمان، الله جل شانه وجل جلاله مكت آية كريم أردنا الله أعلم بمراده نيتم ديسا منوت ننهي نفعل وتا الله ذو الجلال ذننقول من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام دوك إيولوت الله تفتي بلو الله تجد ديشم ذا بلوت مشيرشم كأي من مشيرا نفه نفسي جناحتار پر عذاب تجهنم تنشبطان جنت الفردوس نصیب ته نبان. آمین. ولزر ته داشو یمین انهی ان سوره سبکور سوره العنکبوت ا پساچریش ننهی ان ایتی چ پرچولا پارا یوش این کوادروه می می دیسا فیال ته شکورتا چ ته هرجم سا مینوت nga jeta jon mjaft e shkurt duke shpresuar në Allahun Dhul Xhelal që frymarrjet tona të cilat i harxojmë në këtë vend dhe në këtë moment Allahu me gjennetul firdaus të në kompensan. Amin. Vlezër të dashur, është gjumoja e tret që ne para juve prezentojmë këtë ajet madhështor. Në gjumon e parë folëm për urdhrin e Allahu Dhul Gjelal ku thot utlu ma uhje i lejke minel kitab, pra folëm për domosdoshmërin e mësimit dhe të ledzimit të Kur'anit. Pastaj folëm mbi vlerën dhe obligimin e namazit, e pastaj dhe të flasim mbi vlerën e fjallës e Allahu Dhul Gjelal, ku thot, wale dhikru Allahi akbar, wallahu ja alemu ma të snaun. Të përmendurit Allahun është qështja më rëndësishme, të përmendish Allahun është qështja më vlefshme, të përmendish Allahun është e shpëtimi në dy botra. Të losh përmendje në Allahut pas dorë është shkatrim në di botra, është devijim dhe humbje. Andaj Allahu Dhul Gjelal thët, wale dhikru Allahi akbar. Të përmendish Allahun është puna me vlefshme, me domëzdoshme. Andaj Allahu Dhul Gjelal thët, ja e juhe ledhina amenu dhkuru Allahe dhikran këthira. O besimtar, përmendje Allahun pandër prej. A ka mundësi gjithmon me përmend Allahun? Po, gjithmon mund të përmendish Allahun Dhul Gjelal kur ti e ke guhën e lirë. Por përmendja Allahut nuk ka vetëm në përmes të guhës, se ndoshta ajo bile ndonjëherë dhe nuk mjafton, ndoshta ndonjëherë dhe nuk vle. Kur dikush ka shku në xhami se dikush po ban qelime apo tespi, se dikush ka ndru jetë, edhe i ka thirë disa njerëz apo kanë ardhur në xhami, edhe i ka pregadit disa pako llokum, edhe ai bën dhikr, përmend Allahun, por menden se ka ati.
nuk e jeton atë që e thot. Pra të përmendurit të Allahut, forma e parë, numër një është të përmendish Allahun Dhulxhelal në përmes të guhës tënde. Tha sallallahu alaihi wasallam një sahabiut kur i tha, këshillom ja Rasulallah, tha sallallahu alaihi wasallam, gjuha yte gjithmonë të jetë e freskët duke përmend Allahun. Mos harro, gjuhën tënde angazhoje. E tash të shohim cila formë e dhikrit të Allahut është më e vlefshme. E para, vëllezër të dashur, të përmendurit Allahun, fjala më e bukur, fjala më e mirë, fjala më e vlefshme është fjala la ilaha illallah. Dhe është më e lehta. Subhanallah, la ilaha illallah. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma kultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Fjalën më të bukur që kam thon unë dhe pejgamberët para meje ka qenë fjala la ilaha illallah, që do të thot nuk ka të adhuruar që meriton me të drejt, pra Zot tjetër që meriton adhurim përveç Allahut. Këtë kuptim e ka fjala la ilaha, do të thot nuk ka Zot, nuk meriton kush të adhurohet, nuk meriton kush të lutet, nuk meriton kush të përkulemi, nuk meriton kush të ngritet lartë se ai është njeri, përveç Allahu, ai është që duhet përmendet. Pra la ilaha, nuk ka Zot illallah përveç Allahu. Pra është Allahu ai i cili duhet të përmendet. Andaj në një hadith tjetër tha, sikur të vendoset fjala la ilaha illallah në njënën anë të peshojës dhe qiellet dhe toka në anën tjetër, kjo fjalë do t'i randonte. Kjo fjalë do të ishte më e rëndë se toka dhe qiellet. Përndryshe, me ta fal gjithë dynjon, me ta fal gjithë dynjon, do të jesh i varfër nëse nuk e posedon fjalën la ilaha illallah. A shefti sa i pasurie, vëllai dashur, ti që posedon imanin, ti që posedon shahadetin, ti që e thu këtë fjalë me gojën tënde dhe përjeton me shpirtin tënd. Pra, do t'i përmendit sa forma, se ka shumë forma të përmendjes së Allahut, pra të dhikrit. E para që ka la ilaha illallah. E dyta, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush thot 100 herë në ditët, 100 herë në ditët. Po ne s'kemi kohë. Ku dëm 100 herë, au, është po ku kam vaktun. Kemi angazhime në telefonin në xhep. YouTube ati, Facebooku ati, Facefesati ati, kretë në gjep ka hi. Ka hi drejqin në gjep, o vlezër të dashro, për fatë të keqë, ka hi edhe mira në gjep, po kush e përdor për të mirë, sa përqindje të trive tanë e përdorin Facebookun për hajrë. Një numër shumë i vogël, na ka angazhu, na ka hi në gjak, na ka hi në tru. Njoni bisedon me fëmijën e vetë e urdhënon diçka, aj me telefon, o birë me ty foli, prit bab pak, se pas ka diçka interesant. Ti bab, si e mo interesant, ty t'ka s'ka du mo, a fati, s'ka mo interesant, kur gjo? Interesant është aj që ka hinë gjep, aj që ka hinë gjak, aj që ka hinë tru, e keqe Zotin arrujt. Pra s'po kemë kohë, vlezër të dashu, koha dinamike, në këtë kohë që në ndihmon teknika, në s'po kemi kohë, të parët tanë, nuk kanë pas as maqinë, as traktor, as në aeroplan s'kanë ditë me hip, as subhanallah, kanë hetë në këmbë dhe kanë punu me shatë, dhe kanë punu si që kanë punu si që dini vetë, me gjitha to kanë pas kohë, subhanallah, nësë kemi kohë. Njën nga alametet e kiametit është se koha dë shkurtohet, po qështu shkurtohet koha, kur ti s'ke kohë. Pra tha sallallahu alaihi wasallam, ai që thot 100 herë në ditët, la ilaha illallahu wahdahu la sharika leh, lehu l mulku wa lehu l hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ta shu kujtohet se këto e thot muezini, por kjo duhet të thuhet nga çdo musliman, beren pas namazeve. Ne ja lëm muezinit ato. Ai le ta thot, na i lëshojmë te spinë rrim hazër presëm. Po thuaj o vllah këtë fjalë, se kjo shumë e madhe. E ai që e thot këtë fjalë 100 herë në ditët, çfarë problemi ka? Tha sallallahu alaihi wasallam, ai njeri që thot la ilaha illallahu wahdehu la sharika le, nuk ka zot tjetër pos Allahut, ai është i vetmi, i pashoq, i parrival. Lehul mulku wa lehul hamd, ati i takon gjithë pushteti dhe pasuria dhe ai meriton të falenderohet. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, dhe ai mbi çdo send është i mund, ka mundësi të bën çka të don. Idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun.
taj nuk ka munges. Aj është që e ban të pamundshmen të mundshme. A e kupton çka do me thonë? Aj e ban të pamundshmen, kur do në ban të mundshme. Aj thot thikës mos pre, dhe thika nuk e preo Ismailin. E kështu me radhë. Pra aj është Allahu, në dorën e ti janë gjithë veprat dhe gjithë qështjet. Wa hua ala kulli shein kadir. A njeri, o vlajdashu, që e thot 100 herë në ditët këto, qëfar shpërblimi ka? Tha sallallahu alaihi wasallam. Aj ka shpërblim, si kur ti kish liru 10 ropë, 10 qole, jesir ti kish liru. Dhe ka 100 sevape, i fshihen 100 gjunahe, dhe është i mbrojtur nga shejtani dhe gjinët 24 orë. Që këtët mire i ke, mbaj me të mos harua edhe njëherë. Si kur ti lirojsh 10 ropë, sa sevape, ke fitu 100 sevape, tu kanë fshi 100 gjunahe, dhe je i garantuar 24 orë, nëse ti 100 herë ke thonë këtë fjalë madhështore. Je i garantuar. E tash po na paraqiten probleme, sidomos të rinia, e sidomos të gjinia femrore. Probleme, magjia, sihiri, nuk di çfarë, katastrofë. Nuk ka ditë o vëllezër të dashur. Kështu tham me përgjegjësi para Allahut dhul xhelal, se nuk ka një ditë të kalon e të mos lajmërohet dikush me një dert të vetin. Qofta e familjar, a me bashkëshorten, a me vajzën, a me djalin, probleme familjare, janë rritë dhe janë frije dhe janë zmadhu problemet familjare. A dini pse? Se është largu ndërgjegja, është largu rahmeti, është largu mëshira familjare. E kemi largu dhikrin, edhe i kemi bo vend shejtanit edhe gjinve në shtëpi tonë. O vëllezër të dashur, kush për neve rrin të bëj dhikrë të fali namaz, familjarisht, aqë sa kanë ndejtur musliman të natën e 1 janarit pa gjumë. E sa pullat ishin hargju, zotin arujt, fesat kishte pas në rend, njoni thot o vla, di kur kam porosit, ka dabre vla, e, po në 12 më presën familje, unë du t'i qoj pullat e pjekta, i kalon iftari dhe t'i këti, por iftari ka porosit. Subhanallah, natën e 1 janarit kemi qudit dunjon, i ka ardhë ambientit e rabarut, si kur jemi kurdis, jemi nisë të shkojmë të qlirojmë Mujtrovicën, apo kudë si sherifin, apo të shpëtojmë fëmijët në tendat e zullumit të Siris. Subha qka? Gjithësht gjithaj barut, gjithësht gjithaj hargjim, gjithaj krisma, po ato e në fëmijët ta. Ata nuk kanë ardhë prej Australie, ata s'kanë ardhë prej Evrope, vëllahi Evropa më pak bënxhurmë natën 1 janarit se sa ne muslimantë. Musliman me emën, po edhe ende jemi të zhytur në paganizëm. A dinit në disa plesh, më falë, nuk e dinë që ka është paganizëm, do të thotë pafe. Këto e në tradita të pafeve, o vëllezër të dashu. Bota krishtere nuk banë ka zhurmë sa bëjnë muslimant. Andaj, pra ku kemi kohë na të bëjmë dhikër? Ku kemi kohë në familjarisht të ulimi të qajmë dirtin e dinit? Ka qenë Ebu Hurajra, redi Allahu anhu, ka qenë veti treti në familjen e ti. Ka qenë Ebu Hurajra, me bashkëshorten dhe me djali. Në pjesën e partë të natës është falë Ebu Hurajra. Në pjesën e dytë të natës është falë bashkëshortja. Në pjesën e tretë të natës është falë djali. Që do në thotë në shtëpinë Ebu Hurajrës tër natën është falë namaz. E në shtëpinë tonë, çka bëhet gjithë natën? Zoti na rujt, o vëllezër. Zoti na shpëtoft, por Zoti nuk na shpëton nëse ne nuk fillojmë. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndron gjendjen një populli derisa ata nuk ndrohen vetvetiu. Mbrendi. Pra forma e dytë madhështore për ta përmend Allahun nëpërmes të guhës, cila ka la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. E treta, tha sallallahu alaihi wasallam, janë dy fjalë shumë të lehta në shqiptim, shumë të rënda në peshoj, në terezinë e sevapeve në ditën e kiametit, dhe shumë të dashura të Allahu dhul gjalal. E cilat jon ato, ja Rasulullah? Ato jon subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'adhim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'adhim. Të leta, të rënda, të dashura. Me mujtë me thonë 100 herë në ditë të kishe fitu shumë. Forma tjetër, tha sallallahu alaihi wasallam,
një njeri tha, ja Rabbi, leke alhamdu kema jembegi li gjelali veçhike wa li adhimi sultanik. O Zot, ty takon hamdi, falenderimi, aqë sa meriton bukuria yte dhe pushteti yte. Dime la që thanë, o Zot, filani ka thonë një fjalë, nuk dim të shkrujmë sevapin, sa sevap ka? Allahu Dhul Gjelal duke e ditur, tha me laqet e mija, e qka ka thonë robi im? Tha no Zot, a i ka thonë, ja Rabbi, leke alhamdu, kema jem begi li gjelali, veçhike, wa li adhimi sultanik. Allahu Dhul Gjelal tha me laqet e mija, shkru një qashtu si ka thonë, veç si kur ka thonë, registro një në fletore në ti të sevapeve. O Zot, sa sevape, vetëm shkru një, sevapin do ta merë ditën kur do të më takon mu ditën e gjukimit. Pra Allahu ja rezervon këtë fjalë dhe ja run. A ditë që do të takohet me Allahun, Allahu do t'ja jep shpërblimin. Pra këto e në disa forma të përmendje se Allahu Dhul Gjelal nuk janë të zorqme, nuk janë të vështira, nuk janë të randa, por kush ka moral, kush ka dëshirë ta përmend Allahun Dhul Gjelal. E njerëzit vëlezër të dashur të ngarkuar me gjunahe, e nuk kemi kohë. Allahu Dhul Gjelal thot për ata të cilët pak e përmendin Allahun, i përshkruan munafikët. Çka thot? Wa idha kamu ila salati kamu kusala. Kur ngriten të falin, ngriten me përtaci, me dembellëk. Edhe kur e falin namazin, thë shikir u kurtalisëm. Ja bom adetin. Ja bom adetin dhe. Ai nuk e jeton namazin, ai bon adet. Andaj Allahu Dhul Gjelal thot ato janë munafikat. Wa la yadhkurun Allah illa kalila. Dhe ata nuk e përmendin Allahun të shumë pak. Shumë pak. Sa e përmendim Allahun e mbrenda 24 orëve vëllezër të dashur, a duhet ti prëngjajmë dhe të futemi në turmën e besimtarve të sinqert, apo mbesim në grupën e atyre që Allahu i përshkruan munafika, Zoti na ruajt. Pra o vëllezër, të përmendurit Allahut është pra falja e namazit. Wa akimi salate li dhikri. Allahu Dhul Gjelal thot, fale namazin për të më përmendur mua. Kur të thirët e zoni gjumos, nga një shpejt, ku? Në namaz të gjumos. Por thot, ila dhikri la, që ta përmendi Allahun. Pra këtu e në disa format të përmendjes Allahut në përmes të gjuhës, namazi me gjithë trupin. Andaj o vlezër të dashur, dhikri Allahut nuk është vetëm me gjuhë, por Allahu përmendet edhe me zemër. Si përmendet me zemër? Pra të kesh shpresë në mëshirën Allahut dhe të kesh frikë nga gjunahet tua. Kjo bëhet me zemër. Pra të kesh shpresë në mëshirën Allahut dhe të kesh frikë gjunahet tua. Shkoj pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ta viziton një të sëmurë dhe e pyeti si e ndin veten. Tha ja Resulallah, kam shpresë në mëshirën e Allahut, ndërsa i kam frikë gjunahet e mija. E kam shpresë mëshirën e Allahut, por i kam frikë gjunahet e mija. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha, lum për atë njeri që në këtë moment shpreson në mëshirën e Allahut, por nuk i harron gabimet. Ka frikën e gjunaheve. Gjunahet janë shkas që na randojnë, o vëllezër të dashur. E se në falim namaz natë, gjunahet janë shkas që na e pengojnë gjuhën të përmendim Allahun. Gjunahet janë shkas që na pengojnë synin të loton për hirë të Allahut. Pra dhikri synit është të lotosh. Të të loton syit kure përmend Allahun. Lajdashur, mos haro Allahun, se ti gjithi e ndorë të Allahut. O vlajdashur, ti edhe une bim të flejmë dhe na ka zonë gjumi, ndorën e kujt jemi? Na jemi ndorën ati edhe kur s'flejmë, po si shembl të marëm kur jenë në gjumë. Ti po flenë, mirë po merë frimë, a me dashi i tuk e marë frimë? Jo, vetë veti u merë frimë edhe ti pse flenë. Zemra punon, gjakun e qarkullon, runzat e gjakut prodhojnë gjakun, lukëthi për typ blun u shqimin, të gjitha këto fabrika, jo në angazhime si për, ati e duke fletë. Në kontrolën e kujt janë këto? E ti prap harron kur të bisht të flesht të përmendish Allahun, e kur të ngrihesht të falish sabahun,
A nuk i e shikyrdari Allahu Dhulgjelal, pra gjithë të të mira që i ke pre Allahu Dhulgjelal. E ti më te për përmend disat të tjerë, se sa Allahun, se sa kryusin, sa furnizusin. Andaj, dhikri pra të përmendurit është në përmes të syrit të qajsh, në përmes të veshit të ndëgjësh Kur'an, të ndëgjësh nasihat, të ndëgjësh fjalë të mira. Dhikri në përmes të duarve bëhet, të bësh punë të mira, të japish për hirt Allahut. Edhe këmbët e kanë dhikrin e vetë. Cila është ajo? Të ecish në punë të mira e të ndalesh nga të këqijat. Të ecish në xhami, të shkosh në shkollë, të shkosh në punë të hajrit, të marrësh pjesë në xhenaze, të vizitosh një të sëmur, të ndihmosh një nevojtar. Pra me gjithë trupin e ke përmend Allahun Dhulxhelal, se të i gjithë trupi ka përgjegjësi para Allahut. Inna sam'a wal absara wal af'ida. Syni, veshi, zemra, truni, të gjitha këto dy janë të lidhura me të përmendur Allahun. E truni si e përmend Allahun? Duke meditu. O Zot, duke kujtu në të mirat e Allahut dhe duke mendu në gjunahet tua dhe duke bo istighfar. Pra të angazhosh trupin tënd të gjithë duke përmendë Allahun Dhulxhelal. Andaj vëllezër të dashur, ishte nipi Ebu Bekrit radiallahu anhu, i cili shkoj në Siri, prej Medines në Siri. Atje kur arriti, kishte vetëm një djalë, zdripi prej kalit, djali pa vërejt baba, i duli kalit për mrapa, i ra në shkelm dhe e la në vend, e vërosi djali. Mbas disa ditve, ndiu një dhimbje në këmbë, shkoj të konsultohet me mjekun. Mjeku e këshilloj që këmba duhet t'i pritet. Subhanallah, vorosi djali në gurbet, tash duhet t'i pritet edhe këmba. Ja pren këmbën, e muren këmbën e mbështjellën t'ja qenë në varë, se gjdo pjesë e trupit duhet të varosit. Para se të hecin thandali, ma jep një këmbën, ja dhanë këmbën në dorë, e mbanë edhe ju drejtu Allahu Dhulxhelal, tha o Zotë, ti më ke më patë dhon dy këmbë, po njënën më morë shiqir që më la tjetrën. E ti më ke lënë dy duar, më ke lënë syje, më ke lënë këtë, ja përmend të mirat Allahu Dhulxhelal. E pastaj ju drejtu këmbës vet. Po i flet këmbës, o vllai dashur. Tha këmba ime, ti do të shkosh përpara, unë do të vi pas teje. Kam një lutje që në ditën e gjykimit kur takohem me Allahun, ti të dëshmosh se nuk të kam përdorur në haram. Këmba ime, ti të dëshmojsh për Allahu Dhulxhelal se nuk të kam përdorë në haram. A di o vlajdashur, se atë ditë kur dalim për Allahut, Allahu Dhulxhelal do të na imbyllje goja tona, se goja mundohet jetë advokati njeriut, por atë ditë advokatura nuk ban para, do të na imbyllje guhen Allahu Dhulxhelal, do të na ndalje të falurit në përmes të gjuhës, do të flasin sytë ku kanë shiqu, e veshët që ka kanë dëgju, e durët që ka kanë punu, e truni që ka kanë mendu, e këmbët për ku kanë udhëtu. Subhanallah. Pra vëllajdashu, të mundohemi me gjithë trupin ton, me qenjen ton, të përmendim Allahun Dhulxhelal, se të përmendurit Allahut është puna më e madhe. Wala dhikrullahi akbar. Të përmendurit Allahut është puna më e vleshme. Wallahu ya alamu ma tasnaun. Allahu i din gjithë punë të juaja. Ai i din, o vëllajdashëm, ai i din ku e ke kalu natën dhe si e ke kalu natën. Ai i din ku e kalon ditën dhe ku e hargjon jetën. Ai i din, por ne jemi në neglizhencë, të pakujdesshëm, sa orë të tëra na kalojnë. Po kalojnë ditët shpejtë, javët e muajt e vitet, e ne po gëzohemi se mbaroi 2013, ta krisim, gëzohemi. A kemi harru se jeta jonë përshkurtohet? A kështu s'kemi qift na vinë vdekja, a gëzohemi për shkurtimin e jetës tonë? Te e di se gjdo frimmarje që merë, ty të kanë hargju frimmarjet, gjdo sekund të ka shkurtu jeta, në gjdo sekund të afrohesh varrit, a nuk e dina? Subhanallah, pra vëllajdashur, mos harro, mos harro të përmendish Allahun Dhulxhelal, të përmendish me gjithë qenjen tënde, me sinceritet, dhe kur të thush la ilaha illallah, të ndin edhe shpirti edhe zemra, dhe të ecën kënaqësia gjendja tua në për trup, ashtu si qarkullon gjaku. Nëse kështu nuk e ndin, kur e përmend Allahun, ajo shumë pak vlerë ka. Shumë pak vlerë ka namazi, nëse ti nuk e jeton. Shumë pak vlerë ka shahadeti, nëse ti nuk e din çka jetë duke thonë, dhe nuk e përjeton ato.
Pra Allahu Dhul Gjelal në shumë ajete kuranore na ka urdhnu, ka thënë wadhkur rabbeke idha nesit, përmende Allahun nëse ke harru, o Zot. Wa la takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, mos u bëhni si ata që se përmendin Allahun e Allahu i qet në regjistrin e të harruarve Zotin harruit. Wadhkur rabbeke tadarruan wa khifa, përmende Allahun duke shpresu dhe me frik. Amon ya Rabbi, përmende Allahun në vetmi, përmende Allahun në shoqëri. Se Allahu Dhul Gjelal me hadithi kudsi thot, a që më përmend në vetmi, edhe unë e përmendi në vetmi. A di kur të përmend Allahu ti? Njoni tha, unë e di kur më përmend Allahu. Tha, si e din ti? Qëfar kontakti? Si e din? Tha, e di, o Allah. E di se Allahu Dhul Gjelal thot, kur më përmend robi mu, e përmendi unë. Pra unë kur e përmendi Allahun, e di se dhe ajë më përmend mua. Oh. Ti e përmend Allahun, ajë të përmend ti. Nëse e përmend Allahun në një shoqëri, në një gjemat, edhe ajë të përmend ty në gjematin e vetë. Pra pranë me laqe varëshja lasë, përmendet e njët. Subhanallah. Andaj tha, me që të me akaumun fi bejtin min bujutillah. Nuk të bëhet një gjemat, një shoqëri në një shtëpita Allahut. Jetë lune kitab Allahi ve jetë darësunehu. Ata lexojnë Kur'anin dhe ndëgjojnë Kur'anin dhe bisedojnë rreth Kur'anit, pra e mësojnë Kur'anin, ndëgjojnë nasihat. Hafet humul melaike, mbi kokat e tyre qëndrojnë melaqet. E tash unë kam të drejt dhe ju keni obligim të besoni ato që ka thot pejgamberi dhe Allahu në hadithi kudsi, se mbi kokat tona në këtë moment qëndrojnë melaqet. E kush ka qëndru në atë në viti 3 mbi kokat tona? Kemi që ditë dynjon, shejtanët, gjinët. Pra qëndrojnë me laqet. Ua gashijet humur rahme, dhe ata i përfshin mëshira Allahut. Pra mëshira Allahut ju përfshin o njërës, kur ju i një të bu në një mexhlis për ta përmend Allahun. Ua dhekar Allahu fima indahu, dhe i përmend Allahu lartë. Allahu i përmend lartë në arshiala. Neve, halin ton, halin ton në përmend Allahu. Kush jemi ne? Kush jemi ne të në përmend Allahu? Me të thonë dikush ti, se në një tubim të ka përmend filan ministri, ti mundohesh të lavdrohesh, krenohesh, aji, ku pas kam ri emnim, ministri më ka përmend mu. Amambe, subhanallah, mund të të përmendje ministri e krye ministri, po ma shumë për të keqë se sa për të mirë. Po neve, për neve dhe t'ishte e bodh që na ka përmend. E kur na përmend Allahu Dhul Gjelal, a i na përmend vetëm për të mirë. Kur e përmendim ne atë, a i na përmend neve. Pra vëllezër të dashur, t'jemi gjithmon dinjitos, t'jemi gjithmon si qelë, t'jemi gjithmon të kujdesshëm, që të mos harrojmë Allahu Dhul Gjelal. Gjuhën kër i kete lirë, përmenda Allahum. Thuj, la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Thuj, subhanallahi dhe bihamdihi, subhanallahi l'adhim. Thuj, ja Rabbi, leke alhamdu, kema jenë begi li gjelali, veçhike ve li adhimi sultanik. Thuj, la ilaha illallahu wahdehu, la sharika leh, lehu l'mulku ve lehu l'hamdu, wa hua ala kulli shein kadir. Thuj, subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallahu, wallahu akbar, wa la hawla, wa la kuvvete illa billah. O vëzër, tha Ibrahimi në Miraç, kur ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o pejgamber, bëju selam ummetit tënd, se gjenneti është shumë i bukur dhe i këndshëm, me pemët e ty dhe me fritat e ti, po ne të mbjellin sa ma shumë pemë. Tha, po si mbjellën pëmët e gjenetit to Ibrahim? Tha, pëmët e gjenetit mbjellën duke thonë, subhanallahi, velhamdulillahi, vela ilahe, illa Allahu, vallahu akbar. Vela haule, vela kuvete, illa billah, e ke mbjellë një pëmë në gjenet. Unë i përmenda, vlezër të dashur, para jush, disa format më të leta, më të shtrenta, më të vlefshme, se si mund të përmendim Allahun Dhul Gjelal, duke mos harru të parën dhe duke mos harru namazin. E cila ka e para dhe ma e ronda? La ilaha illallah. Ma e letë në shqiptim, ma e rondë në peshoj. Shtylla e dinit, shtylla e besimit,
E këto mundohu ta thush disa herë në ditët. Bone tradit, bone shprehi, bone obligim vetë vetës, se unë prej sot nuk do të ri pa e përmend Allahun në këtë forma, me do njënën prej tyre bere 100 herë. Me njënën prej tyre, nuk thamë për të gjitha. 5 forma ka 100 herë, bëjnë 500 herë. Nuk janë shumë, po njënën bere, boja obligim vetë vetës. Një ditë të thush 100 herë, la ilaha illallah. Një ditë të thush la ilaha illallahu wahdehu la sharike le deri në fund. Një ditë tjetër të thush subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi l'adhim. Një ditë tjetër të thush ja Rabbi leke alhamdu kema jem begi li gjelali veçhike wa li adhimi sultanik. Boja obligim që për të luti edhe njëherë për hirtë Allahut. Prej sot fillov lajdashur që për çdo ditë ti ta përmendish Allahun ka 100 herë me këto format që ti përmenda, e pas të i lëtëzot dhe të gjesh edhe format tjera, edhe shumë format tjera, por që këto mendoj se do të mjaftën për start, për filim, e Allahu do të aqel zemrën, do të dashuron dashurin Allahut, dhe do të mundëson që ti tjesh minë dhakirin Allah e këthiren, pre atyre që Allahun e përmendin shumë, Allahun e mundësoft, me përmend Allahun, Allahun e dashuroft, me në largun nga fjalët e ndyta dhe angazhimi guhës me fjalët e kota, Allahu na shpëtoft. Lusim Allahun dhul gjelal, për hirë të dhikrit, për hirë të namazit, për hirë të dashuris Allahut, Allahu të na shpëton neve dhe familje tona dhe mbar muslimant nga çdo vështirësi e kësaj bote dhe ahiretit. Të na shpëton neve, familje tona dhe gjithë muslimant nga azapi gjehnemit dhe të na mundëson gjennetul firdausin. Lusim Allahun dhul gjelal, rinin ton në islam të udhëzon. Plejshve ton të jepjet të lumëtër dhe shëndet të plot. Të varfërit ton Allahu t'i pasuron, të sëmurit ton t'i shoron, të brugosërit ton t'i liron, të vdekurit ton t'i mëshiron, mbarë muslimonve në ruzën në toksor Allahu t'ju ndihmon, ndërsa zulum qarët me zvete helasht i ban. Ela in ahsen el kelami vë eblega nidham, kelamullahi l-melikil ka, diril azizil allam, kema kal Allahu të baraka vë ta'ala fil kelam, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم